Po për të ngjarën, ngjajnë kaq shumë trinjakët dhe tani që janë foshnje? Dy, për ngjajnë më shumë njëra jo. Tani, qiko, pak? Flamur, Flora, po. ne duam që të një tërgoni pak ja, tre bukurosha tuaj. Ja, për këtë dritë mjaftush me këtë. Ti keni me jetë. Jo, ti keni me jetë. Kjo, Dorela, kjo është pak ma e shtirë. Dorela rrë gjithkon zgjuar. Po, kjo që, shumë pak flan. Diori du tjetë ngjitur me sa kuptoj, se është me blu. Këtë Diori, po, pa. Diori. O, Diori po fika gjumë, po. Edhe kjo, Denisa. Kuj keni Denisën? Edhe Denisa po. Që nga në gjumë. Edhe Denisa gjumashe. Ti kesh me jetë, ti keni me jetë. Vesh kanë jarë nuk flanë në Diori. Më duket se Dorela është pak më grinda vecja. Po, kjo, ka lindur kështu me peshë më të modha, vëdin? Mhm. Edhe unë ma e tollë. Sa sekunda, sa minuta diferencë? Po, diferencë, 2 minuta i kanë gati, 1 minutë, 2, të paktën, të 3. Kush është i madhi, e madhja? Ha? I madhi. I madhja është Quni. Diori, po, i dyta është Dorela, tani i tretja është...